Moti i mirë i ditëve të fundit kanë gjerë në arat buqit për të vazhduar me mbjelljet vjeshtore. Kështu është edhe në komunën e Klinës, ku rreshtjet e fundit kishin shtrëguluar dinamikën e mbjelljeve. Një nga ata fermer është edhe Dalip Berisha nga Gjurgjeviku i Madh. Po, ne kemi filluar në këtë vit me mbjelljen, kurset janë shumë të mira, edhe të shohim. Kjo kohë konvenon, apo? Po, na konvenon. Tash mos i ka përfundu të reshrat, jemi të përgatitur shumë mirë dhe po fillojmë mbjellim. Sa hektar do të mbjellim? Si e do të mbjellim 5 hektar. Edhe Departamenti i Bujqësisë në këtë komunë është mobilizuar për të mbështetë këtë fushat të mbjelljeve. Në këtë komunë këtë vjeshtë të pritet të mbjellin 5.100 hektar, për të cilave vetëm me grurë 4.670 hektar. Ne si Drejtori i Bujqësisë kemi bë gjithë planifikimet për mbjellët, ku të ne ditë se komuna Klinës është një vend bujqësor, ty e falenderu se ka edhe lumej, ka të hukat mira, si për kultivimin e kulturave vjeshtore, edhe për kultivimin e pemtarisë dhe parimtarisë. Në këtë drejtim, gjithsejt me kulturave vjeshtore do të mbilën, si bas të planifikime të tonë që kemë bo, 5.100 hektarë. Këtu dominon kultura grurit me 4.600 hektarë, ndërsa elbë kemi 50 hektarë, thekër 180 hektarë dhe me kultura forazhjere dikon 270 hektarë. Këtu çdo herë them se janë në bazë të planifikimeve. Në këtë departament thonë se pikat e shitjes janë furnizuar me kohë, me farëra dhe plehra për këto mbjellje. Fati mirë për bujqit e kësaj zone dhe më gjërë është se kanë pranë fabrikën për prodhimin e farërave Agroerita. Atje thonë se dinamizimi i mbjellive i ditëve të fundit i ka shtyrë që të punojnë më shumë në planifikimin e prodhimit dhe të shitjes. Komendu që kemi mjaft, po tu i po kërkesat e mdoja, tash për tash pesho që duhet të planifikojmë edhe sa me shit dhe sa është komplet sasia për përpunim e ngaqme dhe certifiku me për falë këtë vit. Pastaj njerëzit që punojnë tokën e kanë po dhe jenë orientu prapjen këthy në besushmërin më të modë të farnave vendore, farave cilësore, po sigurisht të importuara nga bashkësia evropiane, tu i lohon është paka shumë këto farat të që po importohen nga rajoni, sidomos nga shteti Serbis, sepse shpesh kanë ditë me kome për jardët e dyshim, dhe tash pathuaj se besueshmëria është kthye drejt nga farat që vinë nga bashkësia evropiane. Në komunën e Klinës, bujqësia ka marrë kohë viteve të fundit edhe në sajtë mbështetjes së vazhdueshme që vjen nga Ministria e Bujqësisë. Për si vjet për subvencionet e kësaj ministrie kanë aplikuar fermerët me afro 4.000 hektar të kulturës së grurit.